O, Xhelal! O, hajde burën, hajde! O, hajde Muhamedin. O, Xhelal, a ka bërë? Re, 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 mos u çu. O, hajde mirë se vjen, hajde. A je qysh je? Vallai mirë. A po lodhesh? Vallai mirë, Muhammed, mirë. Qysh jeni, hajde mirë. Mirë, be, mirë. Po ka shpia qysh jeni? Mirë, na be qashtu. Ju? Vallai mirë, be Muhamedin. Po, edhe sa i metën bati dostit tem, se vallahi be ku me i jetim na përkaton. Ai, Xhelal. Lidhje s'ka mama, M'doket be se ka muj tjetër ishalla ka me ardhë. Ha ishalla vjen. Po unë kështu çka deshta me të thonë. Ha fol. Po më vjen zor be pak. Jo mos vere zor, shkoj çfarë zori ti, veç fol. Një dy lira kishe mujt me m'i dhanë. Çka je tu fol? Për tre ditë t'i kthej. Shik, shik, mos e ban llaf. Që? Dy lira. Që dy lira? O, mos e ban llaf hiç për ata ti, çka je tu fol? Unë a qona procosi punë me këto lirat. Ja, Po shyre, unë e kam amanet pe Enisit. Hiç s'është problem, si... O, ban... Që da? O, o dull, si, a je qysh je dull? A je mirë? A po lodhesh? Vallai ka pak ti? Hajde. Vallai që. E që të... Ha? Qki? Sa që ishle gjatë, mi nguc, mi tren. Po, hec be rreqa ti. Hec më vedin, hec. Izën pra. Hec. Selam, ko shpia. Ale. Ajde. Ajde. Dil për celo që gjerë. Dil për celo, çka më këshirë. O, Muhammedin, ka e nisë me gjithë qef ka në diçka, mos ja ki marrë renin helbet, Enisit, ha? Po jo, be s'ka. Qyr, po të kallzoj diçka ama se nuk e di kurkush. Ha? Kur ke Enisi në sila prej ushtrisë, po? më kallzoi, përafërsisht qëto ditë i bje që ka me ardhë. Çka je tu fol, edhe? E s'guxova me marrë pare pi babës se e ndjen ai, menjëherë i kujtohet. Po, po. Kesh te Xhelali, se Enisi kur pat shku atëherë i pat thonë Xhelalit familjen ty po ta la amanet, e keq ja mora nja dy lira, t'ja çoj një paketë Enisit, të vere me tesha të reja. O, hajde për hajr vallai, bash u gëzova. Kështu kur të vere, ban ma një haber. U sos be s'ka, a ka problem. Qyre, unë po shkoj se qull ka me m'bo shivi deri tu mrri te shpia, mas mirë ti, hajde. Hajde, mos harro me kallzu, ha? Patjetër. Hajde. O, Muhammedin. Po, hoj. Hajde be djalë pak te unë qëta. Unë gjë be djalë. O, baba. A, bre djali jem. S'dojsha me thonë, po... Që tri net gjumë s'kam bre. Helbete, a keni diçka për Enisin a jo? Ha be babë, rri rahat, se s'kena veç na djalë në ushtri. S'ka ku shkon, ka m'u kthy ai, rri rahat ti. Ha bre djali jem. Qysh bre mos m'u mërzit. Ne jemi prap bashk. Ai vetëm ashtë atje, o djali. O bab, ai është i gjinshëm. Mos u mërzit për atë. Ti shtriju masi ka i lodhshëm, shtriju pusho, mos i ban të keq vetit. Na sytë i kena krejt te ti o bab. E mos na ban m'u ndi neve krejtve keq. Shtriju pusho. Ti kshyri qato specat pak. Ani djali, ani. Oj motër. Hajde vlla, hajde. Po shka kishe bo me motër, më gjitha. Dyrë me tesha që e kishe la, si s'lave tesh pa labe, që të di, po sha, që thash edhe të pa lu. Po sha, të Valla be vlla, Dulla ku po ngon e ku s'po ngon. Me shku te krojti s'po m'le, qështu edhe mu të na po mledhen krejt senet. A be motër. Dulla. Çka prit pi Dullës ti? Ja, motër. Deri sot, masi ma ke marrë ftyrën, kur dush, shko m'u shuj. Se pi Dullës, çka prit, aty ja kom mbledh. Po, si na la nona edhe baba na la, se mos bona edhe i tepër pak me ta. Ça me bo me ta? O vlla, a ta bëj një kafe? Oj motër. Po po më imash be motër be, se vallahi bash më pike, po ka i pasha do të që i kishe la, edhe këtë që të palu, më dhimte që... Rri rahat, rri. Po hajt marrë më një për, hajt. Rri rahat. O, baci Nur. O, hajde i hajde. Po, si je, baci? Se bra je, mirë, mirë. Shka be, mirë. Po, mirë, be, mirë, po, mirë. Mirë, mirë. Vallahi, be, ka po të shoh ti ma çon mallin e babës, be. Po hajde be, dil Sa muhabetin e kini pas, Po bre, po bre, po qe bre shpi, pse s'po del be Isk bre. A bre Isk, kur ma përmen babën tanë. Fazlia o kon, njeri bre o kon. E, po. Of, of, që që. Që mi shtine mërzijet edhe edhe pak ma tepër, pak me kam për djalin e nisin mërzijet. Edhe po, ha, be baci Nur se ka shku e shumta, ka met edhe e pakta ka Po met. thua? Po po be qysh jo. Bile mirë që ka shku pak janë nda pak me atë Xhelani se edhe nuk ma don koxha koxha qat zemra qat Xhelani qysh. Jo që jo, nashta njeri ka ma mu zemra s'po ma don hiç, të kallzoj drejt. A, o Isk, që to je gabim. Gabim je që. Pse be baci? A, po Xhelali edhe Enisi veç ka se janë vllaznue. Ja kam lakmi. Hallall bre ju koft. Nuk ban qështu. O Isk, hajde njerë për të mirë se po dal ka mullini, të shoh ku ka mrri milli. O Enis, a ti koksha? O, sa më ke tutën. Që të mu pash zotin. Valla, prej sot më kalon Xhelali me mush ujtë e kroi. Pash zotin. Hiç s'njofta, valla, shumë pas ke ndryshu. Vallaj. Po tre vjetë s'kam pa. Çka i të bu? Valla, që i rrët Xhelali e qysh kroi? është? Mirë, valla, bash shkoj t'i kallzoj ta Mos. kësaj. Mos se hala n'shpi s'jam konë. Kërkush s'e din. Aha, Veç shkoj në shtëpi. Përshëndetna me babën edhe e çoj Muhamedinin ta thire për bukë. po pan. Se s'haj bukën pa Xhelalin. Ose hiç mos i kallzo se ndoshta unë e vi ma vonë. Po pani, po. Hajt Elma. Oj motër! Oj motër! Po hajde be motër be... Hajde shtrimo të bukë se valla grep jam sot. O vlla, A e di sa punën e kom pas sot? Po be motër. A e di sa jam lodh? Hajt o vlla se për një saat bohet kismet. Hajde be motër qysh tush ti sa shpejt. Qysh more ti, ti një herë e bën bukën, masanej bën punët e shpijës. Po Xhelali t'ka lazru se O Dull, me kon ti ma i miri, thot njeri. Po ti ma dembeli i shpijës, edhe këshir me fshivish s'fitne me shti. Ani motër, unë po shkoj pak me flejt, se veni ven se të m'zonë. Hajre bafsh zoti. Qysh ja, a unë të ki me flejt, a? Oj motër, kjo është e ditë se i kanë ardhë ditët me ardhë nisi e ato nejtë si në fera. Po s'ka faj valla. Ku ki pasi këto shokë, kurrë s'janë nda. Valla be, edhe mu m'ka marrë malli. Edhe për gurë ty më paska marrë malli. Po ishalla babën e gjoj që e kum lanë. Ha bre djalë, ka keve sot, ka hecë. Ua bo! Shko. Ua bo! U, djali jem bre, a erdhe, o. Po, po, s'kam be babë. S'kam i babës, o, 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 shyqyr s'ka Po, qysh t'kam o babë? Po, mirë be babës. Po, je mirë. Mirë, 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 o, shyqyr s'ka erdhe. Po, sa pas ka marrë malli. O, Po, be më djali vedin? jem, O, be djali jem, o, be djali jem. O, Ajde, mirë. asllanët e mi, o, asllanët e mi. Unë, Shuj, shuj, shuj shti. Babë, qysh t'kam? Qe bre babës Mirë. mirë, ti të të prit, mirë shyqyr. Me shnet? Po mirë, mirë që A je konë mirë? Shyqyr mirë, shyqyr mirë. Po ti çka përcevet? Mirë. Qysh pas na lanë qashtu E mashallah. ke një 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 dert një gajle. Po, primo, bab. Hajde për hajr baba. për Faleminderit, hajr, dal, baba. faleminderit, hajr paç. E baba prej sot ti kalle nja. Kalle. Prej sot burri je. Ma vonë, ma vonë, Veç ma baba- vonë, faleminderit. Veç baba ta them nja. Kanuni shka jep. Ai shka se kryn ushtrinë. Nuk ashtë i aft as për shpi, as për babë e non, as për gru. Ti prej sot je burr. Ama bab, ushtria edhe plisin ja paska hek. Le be plisin pa zot, po shko thirrma Xhelalin. Hec se më ka marrë malli Jo, edhe jo, ata shoh bab. jo, rriti, rriti. Ti kimi shku me thirr Xhelalin, se ai shumë është mërzit. be. Po është zoti. Au, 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 au. E po bab se edhe i lodht jam. Veç 5 minuta, veç shkoj ta shoh, edhe do të vi më njëherë bab. Edhe kthenu babës me hongër buk. U kry bab. E merre tek nena Rin. Xhelalin. Muhamedin, pregatit diçka Muhamedin. Hajde. O ka pesho, ka pesho. Çu be burr? O ka pesho. Ku je be Xhelal be? Po ku të kam be dost be? Se be dost, qysh t'kam be? Po je mirë, po zot. Allah be mirë, qysh i? A je ko? O Allah, qysh qysh A thaj me që kena mu taku be O, Xhelal. o, o. E kom te baba. Kesh, baba më çoj. O Allah, shyqyr. Vallaj, po baba tha shko shife Xhelalin se u ka mërzit shumë. Vallah jam mërzit. Ul, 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 ul. Po, Qysh t'kam se erdhe? O, mirë, a je mirë? A je rahat? A je shnosh? Si je? A po e ngon apo të ngon o Xhelal? Po mërzita, Ball Xhelal. pa ishte e ronë, askerllëk kjo dost. E bre Xhelal, nuk është e rënd askerllëki sa është e rënd mërzia. Allah e ti. Oj motër! Beri një dy kafe motër! E kafe ban Xhelal. Kafe ban edhe duan si të kish. Që, dull, që me beri doni, që po më rrë? Që beri doni? Je be Xhelal be. Që vetë të shkallën sigur. Je sa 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 shok ti kom zonë atje. Po. Vallaj po. Prej ka zvin atje o Xhelal. Ju rrit nejra. Do shabe motër, ah, motër. Do rrit nejra Xhelal. Vallaj be. Në kohë. Priket na hiva atje Xhelal. O Xhelal, a kanë ndryshu zakonet këtë katon ajo? E more dost. Deri sot jam kon i dobti n'katon. Po mos i e kthej ti, zakonet i kthejmë qysh dojna na. Ua i fort je kon ti sa herë vetë. Që me bërë tokën ti po? Që ka ti me tokën se bërë? E të rrit nejra me ty. Xhelal, ma ban hallall dost jem. Shumë i lodht jam. Vallaj prej mërzies edhe baba sa jam hul tha shko shife Xhelalin se shumë u ka mërzit. Erdha me të pa. Vallaj pa të mërzit. O motër mu, hajde merri sa filxhana motër. Merre dullën edhe hajde të hajmë bukë. Enis, a ke ardh ti rahat? Na bukë do të hajna kur dojna. Ti shko kënaqu me familjen tonë. Po hajde be se s'ka lidhje be Xhelal. Ju rrit nejra. Xhelal izën. Ikam. Destur për mu. Oh! Oh. E, ku ka orë, erë të stjema, bëshe. E, do stjema pas e thosa s'ka dhe kinajtë. O vlla. Hajde motër. Një me ti kur një të keqe s'ja ke pa që ti e nisit. Valla shumë djalë i mirë është, hallall i koftë. He be motër, po në dime zgjesë është një. He be motër, duanin e mirë, edhe shokin e mirë, dajma kum ditë me zgjedh motër. O, baci Nura, ko bujrun? Hajde, hajde bujrum, hajde, mirë se erdhët. Hajde bujrum, hajde bujrum. Hajde mirë se erdhët. Hajde bujrum, mirë se erdhët. A ka bujrum, a baci Nur? Bujrum, bujrum. Hajde Xhelal, oh, Xhelal burrë pra. Po qysh je baci Nur, a je mirë, a je mirë, valla mirë, qysh je mirë, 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 keq na. Baci Nur, qysh je, a je mirë. Po, a je mirë, si, a je mirë. O Xhelal. O, mirë se na erdhe. Si, a je mirë, si ka qenë dasma? Ka shtëpia mirë? Elhamdulillah, mirë, shine. Mirë se erdhe Xhelal, qysh je, a je mirë? Valla mirë, shine je mirë. Mirë, faleminderit. Mirë. Qysh je mirë, a je mirë? Si ka qenë? Mirë, faleminderit. Ulën, ulën. A je mirë? Ulën, ulën. O, mirë se erdhët djema. Faleminderit shumë që më nderut konakin. Mirë se gjetëm o baci Nur. Gjetëm baci Nur. Merhaba Xhelal. Merhaba. Mirë se erdhët. Si jeni, a jeni mirë. Mirë, a jeni mirë. Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. A jeni mirë, rahat shnosh. Baci Nur qysh je? Po mirë me thonë bre mirë, mirë. Po vla qysh janë, familja, vete. Shyqyr shnosh, mirë shyqyr që edhe e nisi erdh. Na ka gëzue vallai mirë jem. Valla shyqyr që ka ardhë. Shyqyr bofshi. E shyqyr që ka kry këtë obligim. Amin, amin. As ke llik që atje se... Po, po, jo, jo. Valla gale ke pasti me. Vallai po. Edhe shumë bro pa ta mërzitën, beso. Ti, shifsha te xhamia. Qajo kryesore. Mi mirë të ka ardhën, të ka ardhë qerda të ka ardhë tash, mirë. Po, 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 po. Bile Baca Nur, i ka vetë veç edhe një nuse me i gjetë. Edhe ajo, edhe ajo. Po shti, pasi ka kry ushtrijen, shti kam drejt, secilën derë me rre për çikë. Bile kina me gjetë një nuse që kina me ka katune. Po vallaj, po vallaj, po vallaj. Opa, kështu që ka një cigare, jo, djalë që bre, jepe ka një cigare. Që, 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 ma i vogël po, ishte le mu. Nese, nese, e vogël. O, të rritë nejra, o Baca Nur. I kin qef o diçka. Së A me i dhonë këti, a jo? Jepi, a i kam dhonë leje, i kam dhonë leje kur erë. Se më kanë nërë shokë, më kanë nërë. Që babë? Ma me den, mos të ngotë shumë, ma me den. Hajde një shkollë, që tu? Të rritë nejra, gjëra. Baca Nur, e ki punu këtë ara, jo? Vallaj ta tham drejtën, s'un i kam punu si vjet qysh duhet. Ma me den, për e tavëll? Se ka mungu e nisi shumë. E di. Me ma me dinin në dy vjet çka me bo. E vallaj jo fërë s'un i kam bo hizmet. Shifsha ka njerë dirshe pa kara, po... Po, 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 kur mujsha, kur mujsha, kur u deshte pa tjetër, pa tjetër. A me nis? O, Viska, ka ti këtu? Që dola pak qëtu me pi cigare? Mirë, mirë. A be, ti të paskan çu shpijës me mush ujë? Jo, Viska, po... Si e ka në ushtriti? Se ke krit? Se djatë për mallim? A, Viska, po shkon, Po shkoj. Dil ma mo ka kafja të pim ka një kafë. Hajt, hajt. Po Enis, a po ke mësu veç me ujë të ftofta? Jo, Velma, po, doja me i pa bukuritë e fshatit. Përmallum. Ndryshimet mëdhaja. Fushat shumë kanë zbukuru. Po mali egër m'u dok ka sivjet. Mali egër, ama i bin qikat kadal kadal. Krejt malet janë qashtu. Mm. Mushel ma shpejt. Mushel se po na sheh Xhelali bomi horë. Hajt, ika. O, më me dhime. Allah. Që të më përse? Që, kështu ne qëtu. Rrotullane, rrotullane, s'po më zë gjumë. S'ki gjumë, a? Jo, hiq. Ve sonte edhe qera natë? Sot s'e di shka, s'e di shka kam. Ti shka paske bo çu deri tash. Unë shumë natë s'jam tu flejtë në momentin. Pse më ma shka bo? Po mirë që të pash se baba kish flejtë e ta kallzoj një muhabet. Shka? E, e kum vendos një çfarë punë në momentin. Hajde, likoft. Po du me të kallzu diçka veç Ti jesh i pregadit Jo që për naj send O vlla, fol tash. Mos jena n'bela me najkan, që e luj nanën. He be vlla, punët e belajave i kry vet, o vllau jem. Po du me të kallzu t'jesh i pregadit, se kum vendos me marrë motrën e Xhelalit Elmën. Qysh? Ja, edhe mos të kisha pas vlla, veç që të njof, nuk kisha thonë që ti e ban këtë punë. Mo vlla, mo. Mos e na i merr ftyrën, mo. Ty ma mirë të bje vraj Xhelalin, edhe me e marrë ma mirë qikën, se sa që qështu. S'um bje me të thonë, ama marre të koftë. Nuk të thash me më dhonë ment. Të thash rri pregadit. A Xhelali n'dart burrë, veç vjen ma ban për hajr. Po qe be babën, ma mirë kështu ne ta lype baba, nashta ta jep. Jo vlla, e njoh Xhelalin shumë ma mirë se ti e se krejt katuni. Nuk ma jep. Kështu ma mirë unë ja grabiti dhe koritna unë, ai ne ta kallzoj burrninë e vet. Unë Elmën gruje du me pas ta njëjtën. Për hajr mi thonë kësaj pune, po meno pak edhe për babën, se edhe babën e korit. Kur i kom hi kësaj pune, ma me din, krejt i kom menu. Unë tash ti rri pregadit, edhe momentin që ka me pru Elmën në shpi, mos gabo me m'dalë ti prej shpije. A u more vesht? A u morëm vesht? U morëm vesht. Hajde flesh tash. Ah, që tash bash pasna me flejtë. O Dull! Dullo! Ha, motër! O Dull! Me të kallzu diçka i thu Xhelalit. Jo, be motër, ne, ne na rritje tima, ne Ndoshta të kom nervozu naherë, po zemra e vllajt gjithmonë rreh për, për motrën. O Dull, çka ta merr menja për Enisin? A, shumë djalë i mirë. Bile, kur del me Xhelalin, mu s'më marrin shpesh. Ama, veç kur fol me ato hajgarët, Knaqna. S'ka djalë ma të mirë valla. Pse a, a ka vetë naj shoqe a çka? O Dull, o vlla, për vetë jam tu dash me marr. O, po zotin, mos ka të se, ose unë e di. Kqyre Beki, unë jam tu dash me hi ti, kqyre çka thu. Ja, valla, burrë ma të mirë s'un ki me gjetë. Kqyr, kur të vje Xhelali, merrja menën ai qysh, se unë në qatë kohë du me dalë. Ani, motër, veç, di që unë as kum ni, as kum pa se ka me m'vra Xhelali, mos e me. Rri ti rahat, ani, rri rahat ti veç. Me shku ditën Xhelali sellet tani. Me shku natën Elmës i bëj problem. Keq se keq po shkoj ditën ma mirë edhe hajt. Në pikë ditës ka me marrë.